Tashmë disa javë, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës ka filluar një mocion për rrëzimin e qeverisë së Kosovës, mirë po problemi opozitës është mjaft i madh. Ato nuk i kanë as për afërmi votat për të rrëzuar qeverinë. Ky mocion vjen pas tensioneve në veri të Kosovës dhe pas raporteve të Kosovës me ndërkombëtarët. Në lidhje me këtë çështje, profesori Binak Maxhara i thotë se opozita prej ata i që kanë ardhur në pushtet, Vjosa Osmani dhe Albin Kurti, të cilët po punojnë për shtet, e jo për pushtet, kanë filluar poshtërsinë e qeverisë Kurti. Maxhara i thotë se kundër qeverisë Kurti, opozita po lufton më shumë se sa Aleksandar Vučići. Ata në çdo kërkesë i dalin zot Serbisë dhe Vučićit, i cili 25 vite vazhdon betejën e tij për zhbërjen e suverenitetit të Kosovës, thotë Maxhara. Ai shton se rrëzimi i Kurtit për opozitën është me interes nacional, më shumë se sa veriu për zhdukjen e suverenitetit të shtetit.